kuadrit të emisionit të sotëm duat të dinë, ne do të mësojmë pak më shumë për këpucët, për mbathjet faktikisht. Sa ju fëmijë më thonit, sa i kushtoni ju rëndësi vesh mbathjes? Si e bëni këto? Bëni për zgjedhjen e duhur apo jo? Po. E shihni se është në modë, është në stil apo është e rehatshme? E rehatshme, është e rehatshme. Por ndonjëherë edhe është në modë. Po ndonjëherë edhe është në modë. Po, çfarë duhet ne të kemi parasysh kur zgjedhim se çfarë këpuca duhet të mbathim, të jenë të rehatshme, të jenë në modë, po megjithatë mos ta dëmtojmë këmbën, dhe të jemi rehat në ato këpuca. Duhet të jetë numri i vërtetë. Numri i vërtetë. Po do të mësojmë edhe gjëra tjera, se çfarë materiali duhet të jetë, apo? Po. Edhe fshehtësitë e tjera. Për këtë ne sot këtu qëndrojmë në punëtorinë e këpucëtarit të Ismetit dhe mund t'i bëjmë gjitha pyetjet për të mësuar më shumë. Ju sigurisht që doni të dini, apo? Po. Fillimisht ta pyesim prej kur ka filluar ta bëj këtë punë, apo? Po. Un kam filluar ta bëj këtë punë ka ndoshta 35 vite, prej para kur kam qenë si 20 vjeçar apo 18 apo 20 vjeçar. Me ata që paraprakisht kam mësu të një mjeshtër, pastaj kur kam mësu kam bërë një dyqan vetë, që kam punu këpucë të reja, gjithashtu edhe riparime, sikur që e baj punën e sotme, me një farë mënyre. Juve tha se keni qenë shumë i ri kur e keni filluar këtë, po sa është interesimi nga të rritë sot për të mësu këtë zanat? Interesimi, unë nuk kam bë vetë një sondazh, por sa e kuptojon e këtu do të ekzistojnë kurset përshtatshme me që të mësohet një pjesë e punës, për shkak se këpucëtaria përbahet prej disa pjesëve të zanat, prej disa zanateve. Ajo është, një është modelimi, tjetëri është përgatitja e ftyrës, premja e përgatitja e ftyrës, është zanat në veti, gjithashtu. Edhe përfundimi kur bëhet montimi i këpucëve, ngjitja e shullet me ftyrën, që janë përfundimisht me umbath. Edhe ajo është një pjesë e punës e veçantë, një zanat i veçantë. Ashtu që me anë të kurseve, po të ekzistojshin kurse që atëherë do të tregohesht e me të vërtet interesimi i të rive për këtë zanat. A Xha Ismet, unë doja t'ju pyes, a bën një këpuc po njerës të famshëm? Ashtu. Unë them për njerës të famshëm, për mu është çdo kush i famshëm që i kërkon një par këpucë të veçanta me porosi me masë, që përshka jam unë mjeshtër. Ashtu që unë nuk i dalloj, ndoshta janë ato të famshëm, ndoshta ka pas njerëz që kanë pas pozita në politike, ku ta di që kanë ardhur këto me bë këpucë. Por gjithashtu edhe njerëz të jo shumë publik, që kanë kërkesa shumë të mira dhe shumë interesante. Dhe me thënë, ka persona të cilët duan t'i kenë këpucët e veçanta, i duan si mbas shies tyre, dhe jo diçka që është nga fabrika dhe që është me shumit që i themi neve, që mund t'i ketë gjithë kush. Po i duan special t'jen për ta, ndoshta me detaje apo zbukurime speciale edhe nëse i kam blerë. Po. Unë... Jo, do të shpesh kjo, apo? Unë punoj kryesisht këpucë klasike. Klasika është diçka që nuk është e modës naltë që i thojnë ditën e sotit. Ajo është diçka që nuk është një shprejhje që thojnë gjithnjë e freskët, gjithnjë është e përqyshme. Gjithmonë është në trend? Po, gjithmonë është në trend, ashtu që nuk bëjmë diçka që për t'i imitu firmat shemëll që ju vënojnë në etiketa me emnat
të shumë të njoftë, ona këta di, por njerëz që i kanë cilësien, parimisht për cilësien edhe për shtatshmënin. Cilësia është ajo që bëhen me materiale natyrore, natyrale, komplet, edhe për çështjen e shijes, i për ajo vija e shijes, një është shija e konsumentit, edhe shija e mjeshtrit natyrisht. Zoti Sen, si shkon procesi bërjes në këpuca? Procesi bërjes një këpuce fillon me ata që i marë masat prej një klienti, i marë masat e këpucës, edhe e pysë për shijen e ti, qëfar këpucë të donaj. E me atë që i baje, para prakisht e baje një vizatim të vogël që e qëmë skicë. Një vizatim. Mushteriu se si do duket ajo, apo? Po, më tregon mushteria se si do, qëfar të këpucë do, e unë e baje skicën si mas shijes ti. I du kasht fela, i du me vesh, me toje, i du me lastik, i du me matë shkurta, edhe më varësisht për asaj se qëfar tipi, ose më sjellin një foto prej katalogjeve, prej internetit, ku e dione, se më tregon se qëfar shije ka klienti, edhe me përmasat e klientit, të cilat i marrëmi këtu edhe i shënojmë përmasat e gjansis gishtave, të emravës edhe qëta atyne masave që duhet. Atëherë unë filloj të punoj pregaditjen e kalupit me përmasat e klientit. Pregaditja e kalupit është kjo, ndikun i shtoj ku i ka gishtat ma të qana. Ma e keni masën bas dhe ma ndi? Po. Pastaj unë e filloj me aktin e modelimit, edhe i baj këto, ne e thejmë shablone, këto shablone, këto përmasa, edhe këto janë copat e kësaj. Për shembull, kjo cop është kjo, ta shti këtu. Kjo copa këtu është kjo. Kjo qenë ka si të roba qepsi është, po me ata që roba qepsit të banë pak 1 cm me kanë ma e gjanë ma e ngusht, për këtu nuk banë, këtu pak ma sakë. Êshtë problem nga që dhe materiale është të ma ndryshe? Dhe materialet janë ma ndryshe, po ja copa tjetër e shablonit që pregaditat, kjo është kjo pjesë, si kur peshifni. Kjo pjesa buha mrejna nuk këtu këta jo, për vendoset në vend vetë. Këto janë sikur ato lojnat e thmive që i palojnë. Pantra, që i do një jushtë. Pa, sikur lojnat e thmive i palojnë, kështu, me një për mënire. Edhe kjo është një pjesë që quhet në shtresa, shtresa e mrenshme, se këtë ka dy shtresa këpuca, ja si e shihni, këpuca e ka një shtresë, ta përmishmen edhe të mërënshmen. Edhe për ato bëhen shablonet veçanta, në shtresa i ka këto shablonet, për shemë. Këto shablonet që vinë mrena kësaj. Edhe kjo, përfundimisht, është e pregaditën për premje. E me këto shablonet, atëherë presmi likurën pjesët e caktume të ftyrës, i prismi likurën, edhe i bajmë ato pjesët dekorative. Dekorative, për shemëll bira, ose këta dio se nuk ka hiq fare dekorativ, dekoracion të veçantë. Pastaj, kër i prismi likurën, shemëll, i bajmë qitha këto pjesët kësaj, edhe i bajmë një provë në kalup. Në kalup, në këtë pjesët, në këtë mjetë. Atëherë vjen korrigjimi. Unë i baj vijat, ndoshta ka dasht vesht pak ma poshtë me ardhë, ose manat varët. Edhe bëhet korrigjimi,
Pasit bëhat korrigjimi, atëherë bëhat një këpuc. Një këpuc, sikur kjo, për shembull, për provë. Bëhat, këto i bëjmë me materiale më të lira, jo me shumë materiale të shreta, pse kjo hudhët, kjo nuk nevojitet pastaj. Edhe pasi ta bëjmë provën, atëherë shkojmë në mbamjen finale të këpucëve. E kjo është në pikat shkurta i gjithë procesi i punës mbamjes këpucëve. Në çfarë materiale bën këpucët? Në dyqan, këtu në këtë dyqan, punoj unë vetëm se më matë materiale natyrale. Materialet natyrale janë lëkura, edhe shtresa e përme, si përme, edhe nën shtresa. Gjithashtu, edhe pjesa e shullit, shullave, është prej lëkure. Ja, këtu është e pregaditën një për edhe pjesa e shullit, kjo është edhe kësaj nën shtresa e shputës, ku shkel kama. Pastaj janë pjesët, gjitha këto janë prej lëkure. Pastaj janë pjesët që vinë mrena në rëftyrë, si kur kja që është, në vend kësaj. Edhe gjitha këto bëhen me një gjitje me qepje. Këto janë të pregaditona për qepje, me një farë mënyre këto mbirat, vrimat. Ju thatë se materiali është lëkurë dhe është natyral. Do të thotë se këpucët nga lëkura janë më të këndshme dhe më të rahatshme për këmbën, apo? Po, janë sigurisht se materiali natyral është material që e ka bërë Zoti. Që fëmijën zuat, kur bleni këpuca dhe nëse i doni kështu që ti keni të rahatshme dhe jo vetëm të dukeni bukur, duhet të shihni, a janë të lëkurës. Prej lëkurës. Kjo është më e rëndësishme. Dhe pastaj se sa janë të bukura apo jo? Na pëlqen ngjyra apo jo? Po, sintetika është, ka materiale prej materialeve të reciklume, prej masës plastike, kuedi, edhe nuk janë shumë të mira për shëndet, për kamën. Përveç lëkurën, nga që ne, kur i veshim këpucat, minimumin bëjmë këshu nga tetor në kam. Natyrisht, kama djersitet edhe mund të ban jo rahati. Edhe nëse shkojmë misafir, problem është me qërapët. E keni parë në njëherë që i temi se i vjen era kambëve? Ashtë pikrish ajo nëse janë këpucët sintetik, nga materiali recikluar e krit kjo. Ndërsa nga këpucët me lëkurë që janë këshu, kjo nuk në ndodhë. E vërtet nuk në ndodhë. Prej nga materialet me lëkurë, është përshkak se lëkura i konsumën ato që ta gjersën e kamës e absorbon me një farë mënire. Përshkak se është natyrale është. Gjagje Ismet, sa ko ju duhet për të bërë një këpuc? Lëj i këpucëve që unë i punaj, janë, ju thëjmë, koha, ka zxatja është norm. Lëj i këpucëve që e baj, do me thamë zxatë 36 orë një par këpucë për një njeri që punam. 36 orë, do me thamë se i ndajmë nga 8 orë, 5-8-14, dhe me thamë në 4 dit e gjys, 5 dit të pëthujse. Këhëzgjatjen e përbajnë këto elementet e punimit, pjesa e modelimit, zgjat dikun, 6 orë, me gjithë provën, aq kohë merë. Këhëzgjatja e pregaditjes ftyrës është ndikon 10 orë, 12 orë. Pritja në përprovën, montimi, tharja e atyne e lëkurës që dohet të forcohet pak.
A gjaj smet ju prapunone me këpuc, cilat janë veglat për ta bërë një këpuc? Vegla, unë pasi që jam mjeshtër për punë dore, veglat e mija janë të kryesisht të dorës. Veglat janë për modelimin, pjesën e modelimit, unë kam lapsa, kompas, vizore, për shembull, santimetër santimetër për matje, për pjesën e modelimit, ndërsa për pjesën e premjes ftyrave, lëkurës, kam thika të veçanta. Thika të veçanta që janë shumë të mprehta që bëjnë premjen. Kam mjete të sprehta që bëjnë vrima këtu një nga një. Kam dana që keq për përfundimin e këtyre dana të veçanta. Kam mjete për elemente dekorative. E ato dy makina ty që i shojnë, dy mjete, për çfarë përdoren ata? Kjo është një pres për ngjitje. Me ato që vendoset puca këtu me shullin kur të ngjitet. Edhe e shtyp. Kjo është një astik i likurës. I likurës që e ka përfundim një shtres gume edhe mrena ka uj. Po ka, ekzistojnë tila me ajr, ka loj presa. Kjo është një mjet i vogël, po është shumë funksional që është për themrat e nalta të femnave. Për takat. Dhe të ismet, sa duhet të jetë lartësia e takave që të jenë të rehaqme? Takat e larta nuk janë shumë të rehaqme, po sa duhet të jetë ajo madhësia maksimale që ti kemi në të rehaqme? Më e larta që duhet të jetë për rehati 4.5 cm, mas nalti. Më nalt me bo është mjaft problematike. A gjaj smet, cilat këpuc i keni punuar të parat dhe për kënd i keni punuar? Kjo ka kalu një kohë e gjatë, ashtë që edhe unë e kam harru se për ka një kom punu, por e di se kom punu këpuc të burave, për bura. Kam punu të parën herë, kom punu për dikan për ndo një klient që nuk më kujtohet tani. Do me ta nuk i keni vërë për vetë vetën tuaj. Se kam kalu ndërshë 30 vjetë prej asaj kohë që kam punu të parat vetë. A gjismet, pasi ju punon në një qarqi, a vinë turistë që të vizitojnë vendin ku punonë? Sa turistët janë të interesuar për këtë lloj zanati? Vërtet është edhe pak veni specifik këtu, që vinë turistë të vizitojnë këtë objektin si objekt edhe vinë, ju vjen interesant edhe disa kanë dëshirë me u fotografu me mjeshtrin, që e punan një zanat edhe përshkak se u bë e rallë kjo puna e zanatit, njerëzit nuk ka shumë që punojnë zanatin. Edhe janë të interesumë kur vinë grupe ndonjëherë edhe disa vetë, si kur ju të ashti hinë në dyqanë edhe dojnë fotografojnë edhe këta dionë që ka rastet tila që turistët ju intereson, për ka edhe prej atyne që qëndrojnë ma shumë kohë edhe që i porosisin një par putës kanë dëshirë të kënë pundore. Gjagjis me ty, si zakonisht punoni këpucë për a porosisin dhe çanta? Çanta nuk është në pjesën e punës teme, unë baj vetëm se këpucë. Çanta është një punë që ndoshta mund të punoj, por unë nuk kam punu. A ju pëlqen kjo punë dhe a bëni me shpirt këto punë? Pa tjetër se
dikush që punon një punë me vjet të tana, mishnohet me atë punë, ashtu që pa tjetër se nëse nuk e don një punë edhe nuk do të mosh me punu, të ngritesh në mëngjes, të vish në punë, ti planifikoj gjanat. Ashtu që pa tjetër se është se më pëlqen puna edhe e baj me dëshirë. A gjismet, ju jeni këpuc star, po ju a i bëni këpuc dhe vet, apo i bleni të gaqëm? Pa tjetër se i baj vet, unë e këpuc të mija. Unë nuk bleni par këpuc të gaqëme, përshkak se sido që tjetë, unë e në atë cilësi nuk mund të dëgjenë në dyqanë që e baj vetën. Dhe me thani, lëkur 100%. Po, 100% lëkur. Edhe, natyrisht edhe i riparoj këpucët e mija, tashti jam këptu. Këpucët e mija që i kumë bë vetë, edhe tashti ju ka pak koha unë t'i riparoj, edhe prap t'i nxerë prej, t'i pastroj krejtë, t'i me i mbajtë. E këto janë këpucët e mija që i baj unë, që i kam bë unë vetë. Fëmi, ju pëlqeu qëndrimi këtu? Po, shumë. Qëka mësuam këtu? Këtu mësuam se si shkuen për procesin e këpucët. Qëfar duhet janë këpucët? Nga cili material që ti kemi ne? Nga lëkura. Nga lëkura. Sa duhet janë gjatësia takave? Gjatësia takave për vajzat është më tepër. Po. Që ti kemi këmbë të rahate dhe nëse duham take, me gjitha të nuk duhet të kalojnë cilën gjatësi? 4 gjysëm. 4 presje 5. 4 presje 5. Tjetër, e pasi si shkon procesi i bërjes e një këpute? Po. Do me thënë edhe për bërjen e këpucës është njënë si kurse kur bënë në drukdhenci apo një skulptor një vepër arti. Po. Do me thënë këpucat e dorës, pranda edhe logaritën si artizanatet e qarshis, që ne mësojmë këtu për zanatet e ndryshme që janë e qarshi. Filon me skicën, modelimin, apo? Po. Ne të falemderojmë Gjaxhin Ismet, që të jau kohër neve sot. Falemderit edhe juve për interesimin. Dhe na falë të mundu. Të kemi munduar, po ishte? Knajsia jona se kemi mësuar pak më shumë nga ky zanata, po? Miru pafshim! Miru pafshim!